tani u dashurua të ish i dashurin. Ky e latë që i kënë halës të mveq më u këty të konë. Edhe nuk i interesoj këtë që jëmë kone fejume dhe martume. Atë shumë që më dojke. Përshëndetje. Jam një vajzë 21 vjeçare nga Maqedonia dhe jetoj në Perëndim. Historia ime filloi me 15 vite. U njoftova me një djalë i cili u dashuruam dhe kaluam 2 vite bashkë. Pastaj u fejuam. Por dolën shumë probleme, më tradhtonte, më maltretonte. Pinte gjëra të këqija dhe ishte tepër xheloz. Familja jam u lut më undo dhe s'kisha çka më bë. Dhe undova. Tani e njofta një djalë të Kosovës. 3 muaj ishim bashkë. Ai më deshti shumë dhe halo më tonë. Po tani familja jem se pranoj, me kom bashk unë me ta se është i Kosovës. Undova prap. Tani më fejoj baba me një djallë prej Maqedonis. Fillim ishte kitë në regull, po aj më deshti vish për letra të cilat si abona. Kam qenj një vjetë e martuar me të. Aj shkon shumë gjelos. Tepër më kontrollojke edhe pse unë jam kone drejt me të. Babi më tha, ndaju, edhe undova. Tani ndëgjova se ish i dashuri, aj djalli prej Kosovës u bashku me qikën e halës tem. Kan kalu 3 muaj. Po ai me mu shkruj ke gjithë sa më donë edhe donë me u këthy të kaj. Po nuk e prano isha, po tani mboj ke gjeloze me qikën e halës ta. Dikur një dit u takuam me pi kafe, edhe pranova, kalum shumë mirë. Po tani u dashurova të ish i dashurim. Ky e la qikën e halës ta veç me u këthy të konë. Edhe nuk i interesoj ke që jëmë kone fejume dhe martume. Atë shumë që mdojke. Nejse, tani u bun bashkë. Edhe e murë vesh qike a halës, e më ka thonë gjithë shka. Ta një thiri babën tem telefone i kalëzaj. Mas nej, ka dosh me më lëndu baba. Po në dyqysh janë drova menin i thash se fësësht e vërtet, veç kom shkrujt me ta. Më besoj mu, edhe ndërprejo kontaktin me halën edhe mbesat deri sot më nuk kanë muhabet. Para 3 muajsh më kërkoj falje qike a halës edhe ja fala. Ajo e pranoj lidhjen teme këtë djallë që jëmë bashkala. Para një muaj, edhe babi mami dhe motra e këti djalit edhe më kam njoftu me krejt. Amo historin tem nuk ja kum kalzu familjes, se thët smanim për kohën si ka kalu vish për talmën. Unë e di që më do në tepër, edhe unë tepër e du. E ja pjetën pas ti. Ta shpëdon me gjet një banese dhe më marrë me jetu bashk. Familja i me halon nuk e din, edhe tutën shumë pe i reagimit të tyre. E kam babën të shtirë, amo gjithë e kam gu babën. Po tash, unë jëm të vepru që kam do në zemre e jo që ka thot baba. Se unë kësi djali kur njetë s'ka me gjithë. O shtepër për e mirë edhe kur nuk më ka thonë një fjallë të keqe. Gjithë më ka trajtu shumë mirë. Cili është mendimi juaj? A ti kalzoj familjes edhe pse babaje ka ndërprej kontaktin me halën shkakujem. Pasi që ka mendu që në duin të keqen edhe ajo edhe qikat e halës. Apo veç me ik të burri jem kur të mërbanesën. Falim derit gjithëve.